Jemi këtu në zyrat e Komisionit të Pavarur të Medjave, ku në ditën e zgjedhjeve të 17 tetorit, në ditën e zgjedhjeve lokale, këtu monitorohet çdo medium në lidhje në qoftë ka ndonjë rast ku mediumet e thyejnë heshtjen zgjedhore. Është heshtje zgjedhore, por sa po respektohet kjo prej mediumeve dhe cilat janë masat që parashë Komisioni i Pavarur i Medjave në këtë aspekt, do të zhvillojmë një intervistë me Faruk Rexhajn, zëvendës kryeshefin e KPM-s, për të na treguar më shumë edhe në përgjithësi me punën që po bëjnë sot në këtë komision në përgjithësi në monitorimin e medjave në ditën e zgjedhjeve. Zoti Rexhaj, përshëndetje, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit për prezencën e juve këtu. Zoti Rexhaj, na trego pak si ka shku dita e sotme në Komisionin e Pavarur të Medjave. Po i shohim këtu monitorët në përgjithësi nëpërmjet të secilve, përcillet puna e secilit medium, sa po respektohet heshtja zgjedhore. Komisioni Pavarur për Media në bazë kreut 8 të ligjit për zgjedhjet ka për obligim që të bëjë monitorimin e gjitha subjekteve transmetuese në Republikën e Kosovës. Ne që kjo të jetë sa më mirë që subjekte transmetuese që mos bëjnë shkelje gjatë kësaj periudhe, ne fillimisht kemi përgatitur disa udhëzues administrativ të cilët kemi përcjell tek mediat. Mandej kemi shfrytzuar rastin që të jemi edhe sa më afër mediat, kemi mbajtur takime regjionale pothuajse në secilin region ku kemi diskutuar dhe ju kemi bërë të qartë subjekte transmetuese për gjithë respektimin e kreut 8 të ligjit për zgjedhje. Ashtu siç përshëri, edhe sa jemi duke monitoruar, fatkeqësisht mund të them ka disa shkelje të heshtjes zgjedhore nga ana e subjekteve transmetuese. Në çfarë natyre janë ato, me që shumica e mediumeve janë në transmetim të drejtë për drejtë, dhe zoti Rexhaj, lutem na e shpjego, me që pam kandidat të cilët e thyen heshtjen zgjedhore, por kur është në transmetim të drejtë për drejtë, është goxha vështirë që momenti të dihet ku saktësisht i njëjti do ta bëjë një gjë të tillë. Çfarë ndodh në këtë rast? Pajtohem me Leone se është bukur vështirë të bëhet identifikimi edhe nga ona juaj. Unë kuptoj edhe pozitën e vështirë në cilën ndodhen gazetarët gjatë transmetimit live. Mirë po, ekzistojnë në ligjet dhe aktet në ligjore të KPM-s, ekzistojnë disa rregulla të cilat media duhet gjithsesi të kenë kujdes të zbatojnë ato. Shembull konkret duhet të paralajmërohet, do të thotë të kërkohet falje, sepse një kandidat potencial i një partie politike apo edhe një person tjetër qoftë qytetar bën thirrje për ndonjë subjekt transmetues për përmend materiale të cilat i takojnë fushatës zgjedhore, të reagojë më njëherë ku është e mundshme të ndalet. Domethënë edhe zeri, si dhe nëse nuk është e mundshme atëherë të kërkoj falje për këtë çim për arsye se është duke shkuar drejt. Në asnjë formë nuk mund të themi tani se këto janë në shkelje serioze, mirë po për secilin rast ne i kemi edhe incizimet dhe do të analizojmë me kujdes në KPM, mandej të shohim si kanë respektuar, si kanë vepruar mediat kashi këtyre gjetërave që bien ndesh me aktet ligjore dhe ligjit të KPM. Deri në këtë prill kohore kur po flasim, atë më thotë që është duke u zhvilluar procesi zgjedhor deri në orën 19, atëherë kur mbyllen edhe qendrat e votimit, sa nëse keni bërë ndonjë analizë sa i përket shkeljeve që janë bërë prej transmetuesve në këtë ditë të zgjedhjeve? Edhe unë them të drejtën, kam të ndaluar të thej heshtjen zgjedhore, nuk do përmend emra fare as të subjekteve transmetuese, ndërsa as kandidatëve të cilët potencialisht kanë mund të përdorin firma të cilat janë material të fushatës zgjedhore. Në mënyrë që t'u tregojmë edhe atyre që po na përcjellin që vërtet të bëjmë kujdes, sigurisht kolegët janë ata që janë të vetëdijshëm në këtë aspekt, por të tjerët kandidatët, ata të cilët ndoshta jo me qëllim, por burshat aty këtu ndonjë fjali dhe thyejnë heshtjen zgjedhore, sepse kjo mund të na kushtojë neve jo qëllimshëm. Çfarë them, nuk gjobat në KPM janë deri në 50.000 euro. Mirë po, kjo nuk do të thotë që një subjekt transmetues mund të gjobitet aq. Tash merren parasysh rrethonat gjithsesi, të pas parasysh edhe kushtet të cilat janë të punu mediat, kushtet pandemike të cilat kanë qenë pothuajse që 2 vite, nuk jemi të interesuar që të shkojmë me gjoba të cilat mund të vënë vështirësi edhe vetë subjekte transmetuese apo në përgjithësi punën e tyre. Sa i përket rrjeteve sociale, a monitorohen edhe këto prej KPM-s? Po, maja nuk ka bazë ligjore për monitorimin e rrjeteve sociale. Ne bëjmë vetëm monitorimin e subjekteve transmetuese që shihen përmes radios, televizionit, frekuencave, operatorëve shpërndarjes e kështu.
E qartë, me që pati edhe aty, gjithashtu shumë reagime dhe postime, qoftë kandidatëve apo dhe subjekteve politike, që... Nuk e ka bazën ligjore për cilën ose për monitorimin e mediave online. Qartë, faleminderit shumë, zoti Rexha, i punë bardhë. Ju lutem, punë bardhë juve, suksese në komentimet e juve në të gjeshme. Të faleminderit shumë, këto janë informacionet e fundit sa i përket Komisionit të Pavarur të Medjes në lidhje me monitorimin e punës që po e bëjnë mediumet në gjithë vendin sa i përket respektimit të heshtjes zgjedhore në këtë ditë të zgjedhjeve lokale.